Pas mediave amerikane dhe mediat gjermane i kanë kushtuar vëmendje sigurisë në Shqipëri. Stuttgarter Zeitung i ka kushtuar një artikull alarmi të dhënë nga ambasada e SBA-ve duke bërë një analizë të rreziqeve që u kanosen të huajve në vendin tonë. Sipas artikullit, Departamenti Amerikan i Shtetit e mban Shqipërinë në klasifikimin niveli 2. Tregoni kujdes të rritur, një kategori që lidhet me rreziqe të lidhura kryesisht me kriminalitetin. Ky vlerësim i përditësuar për herë të fundit më 31 dhjetor 2024 nuk ka pësuar ndryshim që prej asaj kohe. Ndërkohë më 1 prill 2026, ambasada e SBA-ve në Tiranë lëshoi një alarm sigurie duke paralajmëruar për kërcënime të mundshme nga grupe të lidhura me Iranin. Sipas këtij njoftimi objektiv të mundshëm mund të jenë entitete të lidhura me SBA-t, elemente të opozitës iraniane në Shqipëri, por edhe vende të frekuentuara si qendra tregtare, hotelet, restorantet dhe zona turistike. Megjithatë, theksohet se një alarm sigurie nuk përbën një ndryshim të nivelit të përgjithshëm të Këshillimit për udhëtime, por lidhet me rrethana specifike dhe zhvillime të caktuara. Paralelisht, ky paralajmërim është në linjë me një alarm global të lëshuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit më 22 mars, që u kërkon qytetarëve amerikanë të tregojnë kujdes të shtuar në mbar botën, veçanërisht pranë objekteve amerikane dhe izraelite. Një nga faktorët kryesorë që ndikon në këtë situatë është prania në Shqipëri e grupit opozitar iranian Mujahedinët e Popullit MEK, që prej vitit 2013 disa mijë anëtarë të këtij grupi janë vendosur në vend, ndërsa kampi i tyre Ashraftre ndodhet pranë Durrësit. Sipas artikullit, kjo prani konsiderohet një pikë e ndjeshme në raportet me Iranin. Tensionet mes dy vendeve u rritën ndjeshëm në vitin 2022, kur Irani kreu një sulm kibernetik ndaj infrastrukturës shtetërore shqiptare, çka çoi në ndërprerjen e marrëdhënieve diplomatike nga ana e Tiranës, që prej asaj kohe autoritetet shqiptare kanë deklaruar se kanë parandaluar disa tentativa për sulme ndaj kampit të MEK nga agent të dyshuar iranian. Media gjermane vënë në dukje se ndonse raportime nga media të ndryshme ndërkombëtare si Fox News apo Yahoo kanë trajtuar këto zhvillime me tone më sensacionaliste. Faktet zyrtare nuk përbëjnë një ndalim të përgjithshëm udhëtimi drejt Shqipërisë. Sipas rekomandimeve aktuale, udhëtimi drejt Shqipërisë mbetet i mundur, por kërkon vigjilencë të shtuar, veçanërisht në zona turistike dhe pranë objekteve të lidhura me SBA-t apo opozitën iraniane. Udhëtarëve u këshillohet gjithashtu të ndjekin në mënyrë të vazhdueshme përditësimet e sigurisë. Në përfundim, artikulli nënvizon se megjithse Shqipëria nuk është në nivel alarmi maksimal, kombinimi i kriminalitetit dhe rreziqeve të mundshme gjeopolitike e vendos vendin në një kategori që kërkon kujdes të shtuar nga vizitorët.